Ishte 16 vjeç, Benjada tregon punën që ka bërë para modelingut. Benjada Nishani është një nga banoret më pa komplekse në shtëpinë më të famshme në Shqipëri. Ajo njihet si modele famshme dhe suksesshme, por nuk ka nguruar të tregoj punën e parë që ka bërë. Në një bisedë me Arbrin, tregoi se punonte në një dyqan me mamin ku bënte pastrim. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Puna e parë ka qenë kur unë kam qenë 16 vjeç. Kam punuar me një grua që shiste mish, bënte dhe gjëra për të ngrënë. Punoj atje me mamin. Mami ka punuar shumë vite aty. Ndërsa unë një vit, pastronim dyqanin ato makinerit e mishit, pastaj kam punuar edhe shitse akulloresh në plazh si dhe kamriere, ka thënë Benjada. Thank you.